Shumë respekte. Faleminderit. Edhe besoj ju njëri tjetrit apo Po. jo? Po. Kryetar, Po. faleminderit shumë. Po. Faleminderit, unë do të jem kryetar. Asnjë në Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Okej. Okej. Ato kush do të jetë kryetar do vendosin qytetarët e nderuar ë, të komunës së Kamenicës, ë, të cilët janë ë, të kulturuar e të qetë edhe ë, këtë po e them unë që s'jam i atje, unë nuk jetoj në Kamenicë për ato mos mos e keni. Faleminderit shumë ë, për pjesëmarrjen juve. Faleminderit. Edhe Me është marrë me tu Kamenicë me qeverisjen tonë. Po. Ka me qenë ma e mirë për do gjithë. gjithë do të ketë ë, do të ketë ftesë. Jo, në për juve, boll është kjo pjesëmarrje që e ke bo. Po të mjaftueshëm, Po, është? mjaftu, mjaftueshëm. Okej, Unë muj me faleminderit. thonë për secilin Po. fjalë, Po. sepse nuk mundën me qenë kryetar, Pse? po për jonën e thash. Mjafton që ke marrë pjesë në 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 kanë rrejt. Edhe po edhe edhe zoti Sordulli e ka sensin e hollë të humorit. Kam respekt, daj, ti kështë gjithë Po, me zatë. po, kështu që ne e përshëndesim edhe ish kryetarin nga ty, po. Ë, Zotin Begzat Sinani, të cilin e kemi shumë ë, e kemi patur në për debate, ka qenë ë, absolutisht ë, një një element që ka shkaktuar një debat shumë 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 të madh. Kështu që e përshëndesim me këtë ë, pamje, me këtë fotografi, ë, e përmbyllim ë, edicionin e sotëm betejën për Kamenicën, ndërkohë që nesër vijojmë më tutje.